Ku jeni o dosa? Ky është rikthimi që krejt e kemi ditë që ndodh, po asnjëri prej nesh se ka fol. Në natë madhe, Fero is back. Që, që dy vjet Ju kum thonë me loni hip-hopin. Vetë se e dim që Fero para disa kohësh ka vendosur me e lon muzikën për arsye që veç i kemi, por rikthimi i tij s'është që nuk është prit. Fero është një ndër artistat më të përfolur mrena e jashtë muzikës, tu e ditë karakterin e tij. Bele gjatë kohës që nuk publikonte muzikë, rrjeti e ka kërku non-stop rikthimin e Feros. Bash qështu. Bro! Let's go! Momentalisht kemi mujt me dëgju veç një snippet që na tregon vetë Fero në Instagramin e tij. Që, që dy vjet Ju kum thonë me loni hip-hopin. Çka mujtë me dëgju është një qasje tjetër e Feros. Zakonisht e kemi dëgju shumë ma agresiv edhe me tema ma të ronda. Po qysh po shihet, kësaj here po flitet pak ma shumë për jetën e tina personale, se qysh s'është pa me çikën e tina që 8 muj, disa fjalë për eksin e tij, e qysh atmosfera e skenës muzikës momentalisht është e bajatshme pa praninë e tij. Bile, ka pe menoj, është një farë Kanye West i Kosovës. Ky rikthim, qysh po shihet, nuk është hajgare, është kogja serioz. Masi veç Fero e publikoi një fotografi bashkë me menaxherin e njohur të stradës tonë, Rinor Hykolli. Po, në anën tjetër, Fero nuk e harron asnjëherë pjesën kryesore të jetës tij momentale në këtë fotografi. Çka po menoni për këtë rikthim? A e keni prit edhe qysh e keni prit? E normal, mos harroni me bo follow Urban FM në krejt platformat sociale edhe subscribe në YouTube.